Rikthehemi drejt për drejt në studio të nderuar shikues, në një tjetër rubrik opinion, me mua tani në studio është zoti Roland Beko, pedagog, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Zoti Beko, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Beko, si keni parë takimet e fundit lidhur me reformën zgjedhore, ecurinë e saj, kur mund të kemi një marrëveshje për reformën zgjedhore në perceptimin tuaj pas tejkalimit të afateve? Këtë nuk e dim, sepse nuk është se kemi ndonjë informacion të saktë, pasi është zgjedhur që të punojë në këtë lloj mënyre me një grup ekspertësh të cilët transmetojnë me kryetarin e Partisë Demokratike, i cili ka gjithë legitimitetin e dur për të negociuar në këto raste, legitimitet që buron nga statuti i Partisë Demokratike. Si janë dukur gjitha pretendimet, kërkesat e Partisë Demokratike? Madje ka patur edhe akuza nga majoranca që në momentet e fundit, në çastet e fundit kanë ndryshuar, kanë futur propozime të reja duke nisur kështu apo duke kthyer punën nga zero. Si gjykoni këto? Mendoj që nuk janë propozime të reja, sepse që në çastin që Partia Demokratike doli nga parlamenti, që në atë moment deklaroj arsyen pse bëri këtë veprim. Njëra prej arsyeve dhe për mos thënë dhe kryesorja ishte fakti që kishin dalë 2 dosjet me përgjimet nga prokuroria shqiptare, të cilat kishin kapur në flagrant zyrtar të lartë qeverisë shqiptare, implikuar dhe kryeministri me zërin e vet, ku ishin angazhuar për vjedhjen e votave, bandat caktuara, grupe caktuara kriminale, të njohura tashmë edhe me atë zhargonin si djem problematik, të thoshte pikërisht ai që është në negociat, dhe kjo bëri që Partia Demokratike të braktiste parlamentin pasi pa që ishte aty në një parlament jo legjitim, të dala me votat të vjedhura. Pra çështja kryesore e Partisë Demokratike dhe për mos thënë e vetmja në këto momente, kur flasim për punë që bën me negociatën me komisionin, është pikërisht raporti me votën. Qytetarët shqiptar ende nuk e kanë një vot të lirë, pasi të gjithë dim se si veprohet në ditën e zgjedhjeve dhe nuk është thjesht procesi i ditës së zgjedhjeve, por procesi që përfshin gjithë kohën e fushatës elektorale. Sepse është një proces i gjatë se si manipulohet vota, si intimidohet qytetari, si përdoret administrata publike, si përdoret vetë qeverisja e tjerë. Pra këtë kërkon Partia Demokratike edhe sot dhe mendoj që edhe ngërçi këtu ka ngelur, sepse ende nuk ka marrë gjithë garancitë që nëse do të futet në zgjedhjet e ardhshme, që jam i bindur që do të futet, ne do të kemi një vot të garantuar, një vot lirë, siç ndodh në gjitha vendet demokratike. Diskutojmë alfën e demokracisë, pra diskutojmë votën e lirë, diskutojmë atë prej cilës buron legitimiteti i qeverisjes. Nëse ti nuk del nga vota e lirë e qytetarëve, po del nga vota e banditëve, ti nuk e ke legitimitetin për qeverisur dhe nuk qeveris qytetarët, por ti do të kthesh araçin atyre që të kanë në votën, që të kanë mbështetur, dhe këto janë krimi organizuar, bandat e kështu me radhë. Prandaj Shqipëria është në këtë gjendje ku është, në këtë gjendje ekonomike, në këtë gjendje të mjeruar sociale dhe në këtë gjendje ku është dalë nga gjitha kornizat institucionale. Po. Në momentin që ju thoni dhe përmendni sigurisht pjesën e dorëzimit mandateve apo braktisjen e parlamentit nga Partia Demokratike si pjesë e Partisë Demokratike, duke reflektuar sot, teksa ka kaluar shumë kohë, kur përmendim gjitha këto që ju radhisni, a ishte një gabim braktisja e parlamentit dhe dorëzimi i mandateve, apo vazhdoni të mendoni që është vetmja mënyrë për të arritur atë çka ende ka objektiv Partia Demokratike? Mendoj që ka 2 regjistra gjykimi. Varet se nëse ti do të jesh negativ, do të thënë që ti gjesh element negativ për ta goditur gjithë aksionin politik të Partisë Demokratike, gjen argumenta plot për të thënë që po, u veprua gabim, sepse normalisht në demokraci duhet të jesh brenda institucioneve, duhet marrësh pjesë dhe të japësh kontributin e tënd, të mbrosh interesat e qytetarëve etj. Problemi është që përse u dol nga parlamenti, dhe arsyeja e dytë është a e realizoi objektivin për të cilin doli nga parlamenti. Tani, të japim përgjigje pyetjes së parë, pse doli nga parlamenti? Ju e keni parasysh që sa kohë që opozita ishte në parlament, kryeministri Rama, i cili zotëronte tërësisht parlamentin, duke marrë dhe deputet tjerë nga partitë tjera, duke rekrutuar se si mjaftonte majoranca që kishte, e intimidonte opozitën dhe nuk merrte parasysh asgjë nga propozimet e opozitës. Dhe opozita aty gati ishte formale dhe kemi parasysh që parlamenti ishte kthyer në një institucion bezdisës për gjithë jetën dhe mjedisin qytetar, pasi u kthyer në një spektakël ku ti kishe gjithë kohën e mjaftueshme për të folë, por në asnjë moment ti nuk gjendeshe i përfshirë për rolin që ka opozita, sepse në demokraci ka 2 elementë të cilët e bëjnë dhe plotësojnë atë që të funksionojë si e tillë, pra demokracinë. Elementi i parë është normal, se e tha dhe sot kryeministri që ne qeverisim se kemi marrë shumicën e votave. Po, dakord.
por nuk duhet të kthesh qeverisjen dhe legitimitetin që është dhënë nga zgjedhësit, ti ta kthesh në tirani për pakicën. Dhe Edi Rama këtë bëri, për aq kohë sa opozita ishte në parlament, pushtetin e ushtronte si tirani ndaj pakicës, duke mbyllur gjitha hapësirat. Dhe është një filozof Raymond Aron, francez, aty i viteve 60-70, ai thotë që shiko, dhe në pluralizëm një qeverisje mund të degradojë në totalitarizëm. Dhe në njërën prej formave të totalitarizmit. Cilat janë këto? Pse ndodh kjo? Kjo ndodh kur kryeministri atë filozofinë e tij politike të partisë vet e kthen në linjë zyrtare dhe ja imponon gjithë shoqërisë si të tillë. A nuk ndodhi kjo me rilindjen? E para, e dyta, ndodh kur ti hedh në dorë gjithë mediat. Dhe në bazë duke mbështetur te propaganda ti fillon bën lavazh truri të shoqërisë nëpërmjet propagandës për të injektuar gjithë ato shijet estetike po duash, qëndrimet politike, gjithçka tjetër dhe për të dominuar opozitën. Ndodh kur ndodh kjo? Ndodh edhe kur ti i zët gjitha hapësirat opozitës. U zët gjitha hapësirat njerëzve. Dhe janë dy elementë tjerë që do t'i citoj, që gjithë shqiptarët ta kuptojnë që këto kanë ndodhur gjë në Shqipëri. Cilat janë tjetër? Janë kur ti jep në dorë gjithë ekonominë. Ekonominë shqiptare kush e drejton sot? Financat ku janë? A jemi në kushtet kur themi që ekonomia shqiptare është kriminalizuar dhe monopolet i kanë zënë frymën ekonomisë konkurruese? Po. Dhe ndodhet tjetra kur ti policinë e shtetit e përdor për qëllime personale, e instrumentalizon dhunën që është dhënë me ligj nga të gjithë dhe e përdor atë për të goditur kundërshtarët, për të ushtruar frikën tek qytetarët e gjithë ata që së bindën etj. Pra këto elemente ne i kemi. Dhe vim tek tjetra, te arsyeja pse do PD-ja realizoi qëllimin e vet. Po, një prej qëllimet e saj ishte patjetër që u tha që do të rrëzojmë Edi Ramën. Dhe ky që do të thënë me gjithë protestat që zhvilloi Partia Demokratike, u duk sikur erdhi shumë pranë rrëzimit të Edi Ramës nëpërmjet protestave. Por ama reagimi ndërkombëtar nuk ishte i tillë. Reagimi ndërkombëtar kërkoi që gjithçka të bëhej institucionale dhe për këtë arsye u rrit sensibiliteti ndërkombëtar. Rotacioni vjen përmes zgjedhjeve apo jo? Po, pikërisht. Dhe nuk kërkoi njëri ta mirëte pushtetin nëpërmjet protestave, jo. U kërkuaj që të largohej Edi Rama dhe të japej rrugë pikërisht këtij procesi ku jemi sot. Mirë, gjithsesi ne duket që po shkojmë tek zgjedhjet e rregullta, sigurisht ku ju thatë pak çast më parë që jam i bindur që opozita Partia Demokratike do të hyjë në zgjedhje, sigurisht. Mendoj unë, Po, e qartë. Por Partia Demokratike, opozita thotë se zgjedhje të lira dhe të ndershme me Edi Ramën nuk ka. Me realizimin e reformës zgjedhore, do të arrihet të kemi zgjedhjet pa kontestuara sepse duhet parë edhe pas realizimit të reformës, si do të shkohet? Shiko, kjo ngelet për të parë. Në mënyrën se si kanë arritur gjërat deri tani nuk është se u ndryshua në një gjë e madhe dhe në fakt edhe kodi zgjedhor i pashëm është hartuar shumë mirë. Por opozita kërkoi disa garanci të cilat do ta bënin atë të futej në zgjedhje pa ekujvoke, pa dyshime. E vërteta është që deri tani nuk është arritur ndonjë gjë e madhe që të na thotë ne dhe gjithë opinionit publik që nuk do të kenë më manipulim të zgjedhjeve. Pse? Sepse të gjithë ata që kryen procesin e manipulimit të zgjedhjeve me kodin elektoral që ishte në 2017 janë po ata personazhe. Është po kryeministri Edi Rama, është arkitekti që ndërtoi gjithë skemën e vjedhjes, manipulimit dhe intimidimit të zgjedhësve. Është po ai njëri prej personazheve që kreu dhe është kapur në flagrancë, të cilin patrullësisht e ka vendosur edhe për të kryer negociatat dhe për ta vendosur opozitën në koalicion. Partia Demokratike apo opozita deri dje thonte se nuk do të ulej në tryezën e të ja ku është. Opozita pikërisht pra jam duke thënë që Edi Rama e vendosi enkas, mendoj unë. E vendosi enkas Damian Gjiknurin aty, njëri prej të akuzuarëve në vend ta çonte në drejtësi, ta çonte para drejtësisë dhe të lejonte organet e drejtësisë të kryenin funksionin e tyre. Ai e mbrojti dhe i bëri karshëllik opozitës duke vendosur Damian Gjiknurin. Pse? Sepse kërkonte që gjithkohës opozitën ta mbante lart përfshirjes institucionale me shansin e ri që i dha faktori ndërkombëtar duke krijuar këshillin politik. Kështu që opozita zgjodhi që të shikonte përpara, të shikonte procesin dhe t'ia lënë në dorë drejtësisë që të veprojë dhe të tregojë veten se sa drejtësia e re është në gjendje ta ushtrojë pritshmërinë e lartë që ka publiku shqiptar, faktori ndërkombëtar dhe gjithë ata që investuan atë. A duhej këshilli politik të funksiononte kështu siç e kemi parë në të gjitha këto mbledhje, zoti Beko? Unë personalisht mendoj që duke qenë se ne jemi në faza parapolitike dhe demokracia shqiptare është përshudnuar në këtë lloj forme që thash dhe më parë kemi dalë nga gjitha kornizat institucionale,
Këshilli politik nuk duhet të ekzistonte si tillë sepse nuk ka asnjë lloj bazë ligjore, kushtetuese e tjera për të funksionuar si tillë. Por duke qenë se jemi në këtë lloj kushtesh që opozita duhet të përfshihet tani në një farë mënyrë në një tryezë institucionale për t'i dhënë zgjidhje sepse duam ne opozita është ajo që ka gjysmën tjetër të popullsisë, gjysmën tjetër të elektoratit, ju dha mundësi nëpërmjet Këshillit. Unë mendoj që Këshilli ndoshta duhet të ishte më transparent. Pra, gjithçka që diskutohej aty duhet të kishte më shumë transparencë. Dhe nga ana tjetër unë mendoj që nëse do të ishte mirë, domethënë, për mendimin tim, çfarë do të doja unë, do doja patjetër që votat të kthehej tek qytetarët, të kishim një sistem pa diskutim të hapur, sepse tek e fundit ne jemi parti e djathtë dhe partitë e djathta mbështeten shumë tek individi me peshë, tek individi me reputacion, tek personalitetet e larta të vendit dhe si të tillë ata duhet të ishin pikat e kontaktit me qytetarët dhe do ishin ata që do grumbullonin votat, do mblidhin votat për të sjellë opozitën në pushtet. Gjë e cila me këtë sistem të mbyllur nuk do ndodhi, sepse dihet që lista do t'i bëjnë kryetarët e partive, ndoshta kryesitë e partive. Partia Demokratike në statutin e vet e ka që duhet të kalojë nëpërmjet primareve, por tek e fundit do të jenë lista të mbyllura dhe ata që do të votojnë aty në zonën elektorale nuk do të kenë mundësi të votojnë patjetër për njërin nga më të mirët që tek e fundit i afron prap kryetaria apo kryesia, por do të votojnë të parin, të dytin dhe ndoshta të tretin për aq sa do kenë shans që të fitojnë. Dhe kjo nuk është se maksimalizon votën e opozitës. Mendoj që më shumë i shërben Edi Ramës ky lloj sistemi që është, sepse tek e fundit u provua që me këtë sistem ai fiton zgjedhjet. Skemën e ka gati të manipulimit. Unë do doja që opozita mund të, në mendimin tim prap, do doja që opozita mund të kishte përqafuar propozimin që bëri ambasadorja amerikane për sistemin danes, dhe tashmë nuk do të kishim këtë ligj. Po sa i përshtatshëm do të ishte për Shqipërinë sistemi danes? Nuk futem dot në detaje sepse të futesh në detaje kërkon kohë. Por unë them që përderisa u hodh, domethënë dhe është menduar, pra janë parë këto elemente teknik që a mund të përshtaten në këtë kohë, ka i të shkurtër apo jo. Dhe unë mendoj që nuk do të kishim këtë Edi Ramën që të ka përdisë sot në parlament, duke krijuar një lloj qetësie të tillë sepse ai tek e fundit çfarë donte e mori. Dhe lëshoi ato gjëra të cilat ati nuk i prishin punë. Të thuash që unë i shova opozitës dhe kërkoj që të bëjmë një depolitizim të administratës që do të merret me menaxhimin e zgjedhjeve, pra dhe të komisionerëve, ndërkohë që të gjithë raportet që vijnë nga Brukseli, sa herë që bëhet monitorimi për ecurinë e demokracisë në Shqipëri dhe kushteve që lë për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, del që një nga pikat kryesore është që administrata shqiptare është e politizuar. Pra e ke zyrtarisht, nuk është se është një perceptim thjesht publik dhe politik nga ana e ne që jemi këtu në Shqipëri. Dhe në moment që thuhet që ke një administratë politizuar, atëherë si do thuash ti që unë do t'i besoj administratës pikërisht t'i varë ujkut më qit në qafë. Domethënë ti besosh kësaj administrate të politizuar votën e lirë të qytetarëve. Nga ana tjetër unë them që duhet të jemi pak objektiv. Edhe geopolitika ndërhyn dhe duan zuam ne ajo rezonon në gjitha veprimet që ndodhin këtu në Shqipëri. Çështja e Kosovës domethënë nuk është e lehtë, nga një anë dhe ana tjetër është integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në datën 8 qershor, gjithë faktorët ndërkombëtar, po dhe qeverisë shqiptare duhet që të çojë një arritje, domethënë, dhe kjo arritje është edhe reforma zgjedhore. Nëse do të jetë thjesht në aspektin formal dhe duhet firma e opozitës që në aspektin formal të çohet kjo lloj reforme aty, natyrisht mirë i bën Shqipërisë për të kapërcyer këtë fazë. Por nëse kjo reformë që do të jetë është miratuar në përmbajtje ditën që do të provohet, pra kur të vijë ora e provës, ditën e zgjedhjeve, nuk do të japi një rezultat të pakontestuar, do të thotë që reforma ka dështuar. Dhe vetvetiu dhe ata që u bën garant dhe interlokutor të realizimit të kësaj reforme do të marrin pjesën e përgjegjësisë të dështimit. Çfarë kërkon opozita për ta mbyllur? Opozita kërkon garanci për votën. Kush do të japi këtë garanci? Janë dy elementet. Njëri është ai që del garant dhe të fut në proces, të fton në proces dhe thotë që hajde merret, topi është në këmbët e tua tani dhe firmos për të ardhmen tënde. Dhe kjo mund të lexohet në shumë mënyra. Nga ana tjetër është sistemi i drejtësisë, pra janë institucionet e drejtësisë, ato institucionet të cilat dalin garant, të cilat krijojnë dhe penalitete të duhura ligjore ndaj atyre që janë shkelës të këtij lloji procesi. Mirë, por ne i kemi jashtëlojë ato. Drejtësia është jashtëlojë. Gjykata kushtetuese nuk ekziston. Gjykata e lartë jo. Kolegjet zgjedhore të ndryshme, të gjitha shkallët që nuk e di si do të miratojnë se është një errësirë plot në mënyrën se si është bërë kjo bisedë, kjo reformë, nuk na japin dot garancinë që nesër nuk do të kemi një rezultat të pakontestuar. Dhe ku jemi? Kthehemi përsëri atje ku e nisëm. Që opozita, nëse do të humbasi me votat manipuluara, natyrisht nuk do t'i pranojë zgjedhjet.
dhe do të rifilloj prapë nga e para, jo protestat, prapë jo aty edhe ku pozicioni ishin, zero. kush demokracia shqiptare ngelet në vend, ku janë shqiptarët, do Zoti të jenë edhe Beko. më të dëshpëruar, më të mërzitur dhe do të largohen nga vendi, se të marri prapë pushtetin e Dirama, do e thënë, në kohën që s'ka ndodhur asnjëherë që një vit para zgjedhjeve të kesh këtë lloj mërrie publike, si perceptim flas prapë. Gjithsesi për mandatin e tretë si lufton. Por zoti Beko, unë dua t'ju bëj një pyetje përtej dhe me këtë ta mbyll. Përtej gjithasaj çka diskutojmë, përtej realizimit të reformës zgjedhore, zgjedhjeve të lira e të ndershme që mund të mos kontestohen pra asnjëherë. A është në pozita të mira opozita për të hyrë në zgjedhje dhe për të fituar ato, sa e fortë ndihet Partia Demokratike për të përballur në një garë të ndershme? Ishte një pyetje e drejtë. Unë them që duke qenë se opozita ka disa avantazhe tani. Avantazhi më të madh opozita ka krijuar vetë Dirama me mungesën e qeverisjes së tij ose të qeverisjes keqe dhe le të themi pa frikë dhe të një qeverisje kriminale, e cila tashmë është e perceptuar tërësisht nga shqiptarët si e tillë dhe nga ndërkombëtarët, po ashtu sepse të gjitha raportet janë shumë pesimist. Kriza ekonomike që pritet të thellohet edhe më tej tani me pas pandemisë, domethënë, është edhe një armë tjetër dhe nga ana tjetër është që sot kemi një administratë tërësisht të demotivuar. Shteti ka rënë, nuk funksionon më asnjë strukturë shërbimi. Demokracia është tërësisht e rënuar dhe qytetarët nuk marrin dot shërbime edhe në njësitë e qeverisjes vendore, pra njësitë bazike, sepse pushteti dhe aty është i kapur. Pra, ky është një element pa kënaqësia popullore, për të thënë shkurt, është një element shumë i rëndësishëm që e ndihmon shumë opozitën. Nga ana tjetër, opozita, Partia Demokratike, që kur është krijuar është një parti e madhe, një parti pushteti, dhe diferencat nuk është se janë shumë të mëdha dhe pavarësisht se si manipulojnë zgjedhjet. Dhe opozita ka gjithë tagën e saj, gjithë kartën e saj morale për të futur, sepse mbi të gjitha ka dhe një alternativë që ka filluar ta bëj publike, ta ekspozoj atë, duke u kapur dhe duke u fokusuar kryesisht tek ekonomia dhe tek çështjet e demokracisë, tek çështjet e drejtësisë e tjera. Pra, opozita e ka vetë në dorë tashmë që të fitojë gjithë popullin. Dhe në një status që kisha bërë në Facebook dje pas deklarimit të zonjës ambasadore, pra pas situatës, kjo është opozita të kapi popullin, të bëhet e pëlqyeshme te populli me të gjitha mënyrat dhe me popullin në krah të jetë i bindur që fitoren e ka të sigurt. Ama kjo varet në mënyrën se si opozita do ta interpretojë vetveten dhe më falni fjali e fundit është me qëllim që ajo ta kapërcej vetveten. Ta kapërcej vetveten dhe të bëhet e pëlqyeshme për pjesën ngritë e elektoratit. Se sistemi elektoral që kemi sot është një sistem i cili çon vetëm militantët në votime. Militantët të dy palëve do të ndeshin. Pjesa tjetër, pjesa gri, do të shkojë të shikojë punën e vet sepse do ndjehet jo pjesëmarrëse, sepse ajo nuk voton deputetin një do. Kështu që opozita tani duhet që të thithi pjesën gri të elektoratit dhe fitoria pasaj është absolutisht e garantuar. Faleminderit shumë zoti. Dhe nuk do të ketë krim, më fal, krimi do të jetë absolutisht i frenuar, nuk do të ketë krim që do të guxojë të qaset tek kutia e votimit nëse ti ke marrë me vete frymën popullore. Faleminderit zoti Beko për bisedën. Ne realizuam këtë bisedë në rubrikën Opinion me pedagogun Roland Beko, do të shkëputemi përsëri për publicitet.